Pas vizitës në Shoqatën Vatra në SBA, presidenti i Kosovës Vjosa Osmani ka zhvilluar një takim sot me nxënës e mësimdhënës të shkollave shqipe në New York. Ajo me këtë rast nxënësve shqiptar ju ka dhuruar abetare për të vazhduar në zell mësimin e gjuhës shqipe. Një mikpritje e përzemër sot nga nxënës e mësimdhënës të disa shkollave shqipe në New York, të cilat me entuziazëm e përpushtim vazhdojnë të mbajnë gjallë gjuhën shqipe dhe trashëgiminë tonë kulturore. Falenderoj Mark Gjonajm për këtë organizim ku kisha nderin e veçantë për nxënës. Të shumë shqiptarë të udhuroja betaren tonë për të vazhduar me zell mësimin e gjuhës shqipe, ka shkruar Osmani në Facebook. Ndryshe, presidenti Osmani ndodhet në New York në kuadër të javës së nivelit të lartë të sesionit të 79 të Asamblesë së Kombeve të Bashkuara, ku do të zhvilloj takime me lider botror, organizatën ndërkombëtare, si dhe do të marrë pjesë në aktivitetet të tjera zyrtare.